Vetëm 2 ditë më parë, Edi Rama, qeveria ka paguar 2 milion euro për inceneratorin e Tiranës dhe të Fierit. Deri sot janë paguar plot 75 milion euro për të ashtuquajturit inceneratorë që thuaj se nuk ekzistojnë. 2 milion euro në këto ditë vështira, ditë zeza për shpenzimet e shqiptarve, kur se cili ka nevoj për ndim direkte financiare, ndërsa Edi Rama qirret ulëret që s'ka para, paska para, paska për inceneratorët. Para ka, po, ka, por parat vidhen. Vidhen, nxirren jashtë Shqipërisë, çohen në parajsa fiskale atje ku as nuk duhet i tatojnë. Pas muajsh të vështirë pandemie, pas vitesh të krizës ekonomike, shqiptarët sot më shumë se në çdo moment tjetër meritojnë ndim të jepet para nga taksat e tyre, por çfarë bën Edi Rama? Zgjedh të jap 2 milion euro për inceneratorët. Ky është prioriteti? Inceneratorët sot? Ky është prioriteti kur mjekët gënjehen që do të marrin shpërblim për periudhën e gjatë pandemisë dhe marrin shifra qesharake që i përbuzin? Ky është prioriteti kur mësuesët gati punojnë me 3 turne dhe nuk marrin asnjë shpërblim, nxënësit mësojnë vetëm 2 orë, shpenzimet janë të rritura dhe për mjetet mbrojtëse, edhe për higjienën dhe për gjithçka tjetër pa asnjë ndim? Ky është prioriteti? Kur pensionistët që me zor blejnë ilaçet me pensionet e tyre, sot duhet përballojnë dhe kostot shtesë pa asnjë ndim për mjetet mbrojtëse për të dalë në rrugë nga pandemia? Ky nuk është prioriteti. Prioriteti është të sigurohen për 1 milion shqiptar gjatë dimrit maska, për ata që nuk mundan. Me këtë, mund të kishte bërë me 2 milion eurot. Prioritet është të japësh bonus për 2.000 biznese nga 1.000 euro në muaj, të cilët janë gati në faliment të plot. Prioritet është edhe ushqimi 2.500 familjeve, të cilat në kohën e pandemisë kanë humbur punën dhe rrezikojnë dhe mbijetesën. Me 2 milion euro, mund të jepej bonus prej 2.000 lekësh të reja për 20.000 pensionistë që aq shumë kanë nevojë. Këto mund bëheshin dhe shumë të tjera nga këto prioritete me 2 milion euro që i ka dhënë inceneratorëve. Këto do të bënte çdo qeveri që qeverisë për njerëzit dhe për vendin e vet, por këtë nuk mund ta bëj, nuk e ka bërë dhe asnjëherë nuk do ta bëj Edi Rama. Për ne, për Partinë Demokratike, vendimi i Ramës për t'i dhënë 2 milion euro 5 njerëzve dhe asgjë nga taksat e rritura për shqiptarët është një vendim kriminal. 25 prilli do t'jetë vetëm fillimi i fundit të pandëshkueshmërisë, duke e nisur me atë që është shkaktari i parë në krye të radhës, Edi Rama. Faleminderit.